jetën tuaj femirore, dini për lojra e lodra. Por vitin ma të tek, mua si kur në shumë shotarve të mi, na pikloj e na cërtoj shpirtin, na bel që zemra jon të pikoj gjak. Kur të gjonim se në fshatrat e Drenicës, shkohu ua kishte marrë gzimin, jetën e kishte ndonë nga një shumë vlëzër e motra tona. Ftyrat e vretrat e bobolarve, nënav, vlëzër e motra tona e shtonin piklimin, në zdo orë e në zdo qast, me kurreshtjen të gjonim lojmet, ku unë strusha në një qoshe e ndëgjoja, si t'i ktheja nga prindrit dhe të tjerët më të mëshuar, që spjegonin atë që kishin kuptuar, anë këthin s'kisht të fund. Po fati deshe që edhe ne t'i përjetojmë ethët e luftës, ishin ato ditë gushti ku krismat e armë ishin me të fuqishme, dhe kuptuam se bishat kishin syr edhe nga ne, popli gushmente, fëmije qanin, gjithë shka ishte e t'meshme, njerëzit kërkonin shpëtim, u futëm në pyllë për të gjithë mboj, tjetëri thoshte, me kam betur djali, dikush fliste andej e dikush këndej, loj, loj, biseda shtrishtuse. Lojmën ka fshati thonin se armiku vrisë të kafë të gjotë gjë, u afusë të zjarën shtëpive, vrisë të bakti, përsa këtësisht asë kush nuk e dinte. Une isha ullën në një shkëm rria i pikluar, nga sinë më rjenin lotë. Mendoja vazhdimisht për fatin dhe fëmirin tonë, për mendja më rëkëllisoj po pra tek agja imë, për të cilin e dinim se ishte në shtëpi, ku edhe pasi kishim si në pyllë, a i ishte i vendosur të kthejë për të mos lëshuar shtëpin, o borin e tokën e të porve, e vazhdimisht thoshte, nuk të shoj dhomën e nënës, se për mos të jem atje të të kallin, a e dhomë ishte ngrotë për agjën ti. Kaj do të fle i qitë, as kush nuk do të bezdisë, kënga e bilbira të molit do të jetë kënga e ti, a ti do të përshoj të mos vdekur kur, trimëria, burëria e guximi ti, do të përshoj për gjithmonë trupit ti, në vendit që shumë e të rënëve për liri. Të ndëruar musaferën, të ndëruar në zënës arsintor e bashkëshatarë. U përshëndes në emër të shkullës filore Bajramcurit në Kocit, në këtë përvjetor të dhëmbjes e të krenërisë, me rastin e rivarrimit të 14 të rënëve. Para një viti, pranverë e përgjakur, po edhe para ty viteve ishte e përgjakur. Gjithherë në robëri ishin stinet e përgjakura me trupin e Kosovës. Po, pa përgullur para armikut e më të fort pas betejave. O derdhe shumë gjak edhe këtu në Kocë. Pa që kanë rënë, e shumë ishin fëmi. U vëradhë islam kastrati, e do të mbeth në histori. Në ofenzivën e fundit, me qdo armë të i gju, një cop e granatës e malkuar, islamin e kishtjelu. Me kujtohët të rëprili, i vitit 1999, kur vdic islam kastrati, në prehen të nënes. Pa i mbushur do mëtë vite, pa shijuar fëmirin, pa kry klasën e pes, e që mbet pa gëzuar lirin, lirin. Po u lirua nga kje rrug, u që këja ngrej flamur, o ju bjesh këtë nëllëta, o ju malet të dëshpluar, andë gjoni një horë, së uvran një dëshmor, nën uvran zemi, po kush e pa, shoku ti halimi, o bata a zem, një besti e kërë, që qëndresa vogël do të rritët bashkë me ne, që mërgimja vogël, që endët në gjepë, o zotë rritën liri, i bëf një qënë vjetë. E, o të rriri dhukuar, e to në vdike, ti i përkjetuar, e ftove në pëmolle, e të borë shi, vesë për këtë shkronja, Kosovë liri, i rritë këtë më tërë, zëmë me në që liku, batë batë që ndrove, në grymë të lapushnikut, lëftar pantalur, në përmali tona, ishi i pantashu, në komendant kamenava, i kalani fusha, rrugë rrugë.
rrjedh nga një familje me tradita të bujarisë dhe mikpritjes shqiptare. Çdo herë kishte një nder dhe respekt të veçantë për ata që i donin kombin dhe adheun, për ata të cilët në një formë ose mënyrë kishin dëshmuar dhe luftuar, kishin dëshmuar me punën dhe veprën e tyre. Formimin dhe luftën e OÇK-s në këto anë e priti me një gëzim të madh, dhe që në zënjën e Krykës e Llafushnikut nxjerri pushkën që i kishte ruajtur me aq kujdes dhe ia dha të birit Dritonit. Mirë po nuk mjaftoi një pushkë për Agjën Shaban. Kishte ai angazhoi edhe dy djemët, Agronin dhe Lulzimin. Kur që nevoja edhe vetë e kapi pushkën. Kështu në ofenzivën e parë në këtë fshat me 23 gusht të vitit 1998, kur forcat armike kishin mështuar mbi fshat dhe tentonin të deportonin në drejtim të popullatës, e cila ndite i malën për të strehuar, a i kapi pushkën dhe dori në vijën e frontit bashkë me luftetarët e lirisë. Çdo herë dera dhe kulla e Agjës Shaban ishte e hapur për luftetarët e lirisë, dit dhe natë, çdo herë sofra ishte e shtruar për ta me bukë dhe kripë dhe bujarisht shqiptarë. Dhe të ndëruar pjesë marës të këti tubimi për fitimor, kam për obligim që të përtjel ndërimin dhe respektin veçan për më të dashur tuaj dhe ato që për ne do të jenë për herë do të jetë i testuar në vullnetin dhe gatishmërinë tonë ndaj çështjes për cilën ata u krijuan. Realizimin e qëllimit final Kosovës e lirë dhe të pavarur. Kemi hyrë në përkujtimin e përjetorëve të përgjakshëm, përjetorëve të dhëmbjes së madhe krenare. Prilli i vitit 99 ishte hyrje në betejat më vendimtare të luftës sonë për shlirim, ishte vendesmëria, strukturimi dhe sakrifica e djelmosha e tërsi shlirimtare që kjo pranverë tjetë pranverë krenarie, nga se istikamet e luftës sonë ishin thirje më zërën më të thekshëm për bashkimin drejtë qëllimit tonë, krenares nga ky gjak i derdhur, dhe gjithë themeli më sigurt i shtetësisë Kosovës, i cili do të shërbej si kapitali më madh me cilë dhe të mështetit e adhënja jonë. Për herë në pjeset më të ndryshme të historisë, të dashura familjet të rëndëve, i lutëm pranenin ngushëllimit tonë më të përzemërta për më të dashurit tuaj dhe tonë. Në lejani të ndrojmë respektet më të veçanta dhe të përullmi më të madhë ndërëm për heroizmit të reguar duke rallitur në altarin më të shmuar të lirisë. Gjene ngushëllimin tuaj në të satmen veçant heroizmit tuaj martir të dashur. Shacët të mbetet në fëtët të zëtë rështimi, për shëfëtyrat të zbeta dhe sytë i shilëta, që të qikojnë si hije dhe shtrinë duar të mbita. Nën, doa buk, doa buk. Dhe nënë së mjerë lëtë të shkojnë për faqe, si ta bindë të birin se s'ka përnë në magje. I kam dhe një kure, duar të shbiri nënës ta jatë me lepit. Pa prit mas plumbat, prishin këqetsi, dhe djaloshi i vogën për to. Nuk di si të bërës djalin, ti e duar në biflëm, ta përgëdhelë në për trup dora më rëshqet në për trupin e coptuar. Nëna fërkon sytë, pajtohet me realitetin, lufton me padrejtësit, në heshtje e pus të bilë. A të mbetet djaloshi i vrarë, a të mbetet fryma e ti. Në kullën që digjet, gjej fëmijën e përlotur.
Nëna me heshtje po shkruan vuajtjet e gjata, histori. Thuaj, o bishë e egër, me gjuën e egërsirës, frazën e gjatë e benimeve, e kohën e vdekje sonë. Thuaj, shmalin e përjetëshëm, sa kilogram gjakëm bledhur, me thuaj, bashkë vetmin tënde, sa ku fo më hodhen gërmin, sa të tjera gjuën, sa ishtë duke. Hej, thuaj, thuaj, në cilin frazje tona e lumë të rinë. Fati jon, në duart i cilës bish silët, do ka jon, nga kush po shkilet, mbarim të vojtjes, a ka për ne? Duaj, pse yllën e vrave, pse qilën e arsove, sit në i vërbove, pse zemrat në i helmove, pse fëmirët nga tjepi i vove, pse jetan, pse zbes, duaj, me gjuën i bishave, duaj, si të rim zëgjësh të barë në bilule, ushtim zëgjësh të hekur të mbi bot, malkim në nash. Varë plop e voj, për drenicën dhe djend e soj, oj drenicë, drenicë martire, sa shumë trimat i rrite, rrite djend të fort sigur, që van jetën për flamur, flamurin dhe abetaren, së kështu të armatosur, gosë të hedhin vale, erdi koha orinena, taj me njën vajtimet, të marim rrugën për fitore, Kosovës ja plecojnë prëmtimet, erdi koha oretër, që se lise vjetër, prat janë gjesin telin, trullit ton të dashur, që ndërtojnë themelin. O njerëz, ndalën i të thëmë një fjallë jetimit. E nëse do të më pëthnin nga jam, ku shkoj? Me ka jetoj? Unë do t'ju thëmë nga reqau. O, atë ku asë varë brës mund të tretë dhëmbjen. Shkoj të gvarët dhe jetoj me varë. O, nënës. O, nënë. Dashur, dëbura varë të mbulu, për gjakun të në pafaj, as moti së të, as djeli së thanë, pash gëzimin të në përën, mas mbajtë se kam betje tim, pash gëzimin të në kër jam lindur, mas mbajtë se kam betje tim, varë mbuluar me dheu në djegur, posh lëtë mbinë pranverë, mës ma tretë malin e nënës, mës ma shuaj këzimin tim, mës ma ndalë këzimin time. Vari i babës. Jo, jo baba, isme kur të qaj, mës e thuja qjallë posh plisin të ardë, jo t'i eshtë rëvri, gjaku eshtë li. Baba, ti gjithem kemë nërë që nga të shkoj me vetën nga ara projt, ta marë që është dhej me vete. Vari i vloj. O vloj dashur. Pash në anën që e këtë, e në fjallën e babës kur të mësën atë pushka. Pash plakën të ndërë të rëut, mos i mbëllë që i dhejmë pranë verë. Onë sa më ka marë mali, oj djelë. Vari i motrës. Motrë e vogël, zamërë. Kli, kli e kur më së zhënë nga të të kësaj botën. O, barbarë që së një zhënë as djelë, as femijas dhe. Ah, nada të vrafë djelë, djelë i të nëzift jetën. O ju vlazrit e mi, kur më shkelnin bidhëmbjen tonë, katër varë brej kam para tere, katër zamra me te që sërajnë kur, mos harani pasht bukrin liri, jemi shumë që vajtojmë shqip,
shtëpin ma dëgjën, o gjakun ma e edhe malin për ma prejnë që ma kështëllon, ma mërën edhe tjelin, nga shpun zemën edhe pjetën, edhe djepin për ma dëgjën, vetëm se rritin e shqiptarë. E prorit të lartë, zëtri të hersinoni. Në dhe motra, ushtar dhe e pror, ju pjestar të ushtrisë shtimtarë të Kosovës, ju familje të dëshmorve dhe të viktimave të luftës, ju ngushlojmë për pi tuj, për të afërmi tuj, për ata që derdhen gjakun për këtë tokë. Kërëshojmë këtë popull të tifshati dhe të rëthinës, me kujtojnë ato ditët të luftës kur shiflim në përgryka, me fmirë në përduar, të panën edhe për jashta. Tuj, edhe për fajsusit e ushtris, pa tjetër të kthejnë syt nga familjet të dëshmorve, dhe të ndihmojnë ata, të interesojnë... Tingrite kufire me qemba, fortesa tingrite, di qemba! Kosovë! Toka yte plus me lule gjaku, u njitur nga zemrat e derdhën sigur. Do t'vi dita dhe ty do t'jipet haku, në nësërbin djem në nostalen kur. Ne, s'ju përsovës me fjon, Liria është si Kosova! Jetuan nga dora barbare serbe, shumë afër do tjeta ju ditë, kur dhe ata të kthehen në mesin tonë, dhe ta gëzojnë bashkë Kosovën e lirë. Ti, madhështorë, të ndërruajt familjarë të rëve për liri. Eshtë në si e madhe për mua sot që gjendëm këtu në mesin tuaj, në mesin e njerëzve që ashtë shumë sakrifikuan dhe huajtën për të shtrejnë të liri. Kam derin që t'ju përshëndet për zemërsisht në emrin tim, dhe në emrat e kolegët e mi nga shtabin për gjithë shumit të më këtë në Prishtinë. Tahire, të jelë dhe që pamë. Thank you.
Më të shqirë të në të Perro komplet, da e. Perro komplet. Thank you.